çdo të shtunë nga ora 20 në Peace TV vjen emisioni Konceptën në Thjerëz, emision ky nga Hoxh Enis Rama. Muslimanët dhe konceptet islame. Do të thotë ku qëndrojnë muslimanët dhe... Në këtë emision trajtohen koncepte të shumta që hyjnë në thjerëzën e Kuranit dhe Sunetit. Fjala është për konceptin e besimit. Do të flasim sot për jetën. Çfarë është jeta realisht? Do të flasim për konceptin e adhurimit. Mendoj se ka qenë një përzgjedhje e qelluar Zotit dhe mësmiri që të flasim për diturinë. Fjala është për konceptin e pasurisë në Islam. Çka thot Islami për pasurinë? Çfarë është lumturia? Çfarë e bën njeriu të lumtur? Cili është realiteti i kësaj lumturie? Ne ju sjellim emisionin Koncepte në Thjerëz, ndërsa juve ju mbetet të na ndiqni çdo të shtunë nga ora 20 me Hoxh Enis Rama në Peace TV.